Më shtënë që ju e keni taku u këshin hotin. Si ma përshkun u këshin hotin nga afer, ju kara mëra më ndajt nga afer me ta, një qëllime ta, po si keni komuniku me ta dhe, si pas jush, për prizmit atë hërshëm, cili ka qenë u këshin hoti anë ati njërzorë, se i do politike nacionale vetëm e njohin, dhe dihet edhe fati ose fatumi i ti. Zdo fatke të, -të fatkeci, e, e, e ka fatin e mirë në brenda kështu që edhe në edhe në këtë fakt të cilë të rënë estimën burg. Po fatin që të njeh shumë personalitete më ranat. Personalitete të pasdyshme, personalitete ja po ideolog të të çështjeve edhe ilegale edhe të të bërthamës së tonë ideologjike. Pëliri dhe pavarësi. Njëri prej këtyre për, për personaliteteve pa dyshim jo vetëm për mua, po kish kush ka pas rrasë të takoj është Ukshinoti. Personaliteti kompletuar në të gjitha drejtimet në aspektin në aspektin patriotik, adhëtar, aspektin ideologjik, filozofik, uh, reformuas. Uh, kështu që kështu që ka ditët që kemi kalu së bashku me këshin për mu është ndoshta, ndoshta për ju, është të përju shumë e veçanti i testimet, sepse jem desh me shumë me shumë, një, me shumë uh, elementet që do duhej pëse cili njeri që që zhvillon aktivitet publik apo supozit publik apo kush ka kujtohet konkretisht një detaj nga ushin Hoti. A dallonte nga të burgosurit e tjerë, ishte në sy me shumë të sigurimit, me shumë sot e tjerë, ë cilat ishin veprimet e tij ë uh, kashijush, ë ju sugjeronte, ju këshillonte, ju motivante, Expekte. Apo ishte i zakonëshën në relacion me ju përshka kë modesti së ti, përshka kë ngritjes intelektuale? Uh, profesor Kshin në fakt uh, për ne të burgosërit politik, apo të ne që kemi qenë të, të grupacionit të ushtri shlim të Kosovës ka pas një respekt jashtë zakonëshën. Sepse, uh, kur në minimum mëndër, kur e zbërthej këtë këtë uh, djenë që kështë për neve, që arritura më e madhe e popullit shqiptar është krijimi i ushtrisë çlirëtorë të Kosovës. Ky grupacioni i cili e ka bindë sporteve të veten me u kundërvuë Serbisë në aspektin uh, militar apo shtarak. I sepse uh, sipas tij që ka pasur shumë shumë lëvizje ka shumë pasur shumë patriot, mirëpo nuk uh, nuk kanë marrë guximin apo si organizata nuk kanë vepruar në në aspektin në, e e formacionit ushtarak. Kurse UÇK-ja ka pasur në bërtham këto. Edhe e, vetë vet sipas sipas zbërthimit të të, të kësoj, të kësaj ideologjie që është arritura më e madhe ë e shqiptarëve ndoshta mbas mbas luftës Skënderbeu tek ne. Të pyes diçka, a nëse ju ka a ka pasur askur ai ka prashiku zgjatin apo përfundimin e luftës, njëri në nanë anën dhe nanën tjetër, a ka pasur askur e ka parandihat që mund të ndodhë me fatin e tij. Ëh, ai profesorin aspektin e aspektin e telepatis politike apo të ndjeshmërisë për për me ëh për mi parandje në gjarjet, kanë që shumë e madhe. A i dhe edhe, edhe pak, dhe pak, dhe pak më në vëllë pak e parës e më rronë mirë po edhe kur në gjatë Ramis në burgë, shumë uh, zhvillime, jo vetën në Kosovë, po në rajon, edhe në rajonë edhe me gjerë, i, i, i ka pasi, kanë qështë kanë më zhvillu edhe qështë kanë, qësht kanë më përfundu. Do shta, jo me kalendar, saktë sakë qështu po, si në gjarje dhe si uh, kujtuat shumë mirë, për shumë kur, kur ka trajtu problemin e lindjes, problemin e përendimit, problemin e religioneve, problemin e e në veçanti ë ë çështën tonë kombëtare ku ku thekë nuk rruga jo nuk ka e, rruga për liri në tonë ka lënë vetëm për mes për balës drejt për drejt me regjime, si asë një rrug tjetër nuk në qënë kërkon. Në përdo në asë levizje tjera, asë metoda tjera, asë sepse, sepse, si pas, dhe, si pas analizave tina që vetë që vetë që rruga ushtaraka, po për përbalje drejt për drejt me forës atë armiku në mujme fitu lirin. Për ndryshet të gjitha ato janë janë në ideologi prolonguse apo janë fjallor ma shumë ma shumë për me për me mojtë statuskuan sepse për me për me shku në drejtim të në drejtim të lirisë dhe përvarsis. Për një farforme, ka thënë shumë për neve, ka thënë shumë për për Kosovën, për qështën e Kosovës, edhe që mirë po, mirë po nuk, nuk pati fatin që të gjitha këto ide ti plasoj apo të ti ti të çet në shërbim të të dhëut vetë të kundëve vetë për shkallë edhe edhe sa kësaj kë vikoj. Ë këto tash ndjenjat e ti se a do ta a do ta fitoj lirin apo do të dal jashtë ato kanë jera e thoj ke mirë po për shkak të për shkak të moralit që ai ai dëshon me pasi burgosi ku nuk ka shfaq gjenja defetiste që ne do të vdesim, apo ne do të mbarojmë, apo ne do të, do të akimi këtë fund, apo atë fund. Që të mund, ka qenë shpresë dhe dhenëse, edhe dhe që mund që do të mjetojmë, do të vazhdojmë, do të punojmë, edhe keme, keme arritë qëllimin e dishruar. Falë, fal, që të mund, thajke falë njerëzët që janë jashtë, edhe që nuk po nuk po ndërpresin luftën. Po, por, po, vazhdojnë. Në momenti kësë sëherë që që dheke që vazhdoj, vazhdoj kërezistenca ushtarake, gjithmona e thuri që së më shumë lëftojmë, njëri është një më ofrë.